Policia e Tiranës ka ndërmarrë një plan masash për mbarvajtjen e tubimit Partisë Demokratike, e cila do të zhvillohet këtë të diel në orën 18:00 përpara godinës së kryeministrisë. Prej orës 9:30 është bllokuar qarkullimi i automjeteve në bulevardin Dëshmorët e Kombit nga Ura deri në kryqëzimin me rrugën Ismail Qemali. Ndërkohë nga ora 15:00 bllokohen edhe disa rrugë të tjera pranë zonës së tubimit, përfshirë Ukraina e Lirë, Papa Gjon Pali 2 dhe Ismail Qemali. Autoritetet bëjnë të ditur se në varësi të zhvillimit të tubimit mund të ketë edhe kufizime të tjera të përkohshme edhe në akse të tjera të kryeqytetit. Për të lehtësuar qarkullimin, policia ka parashikuar devijimin e trafikut në rrugë alternative, duke orientuar drejtuesit e mjeteve për të shmangur zonat e bllokuara. Policia e Tiranës u bën thirrje qytetarëve për mirëkuptim dhe bashkëpunim gjatë kësaj dite, duke kërkuar që të shmangin lëvizje në zonat e prekura nga kufizimet. Njëkohësisht, qytetarët këshillohen të distancohen nga çdo veprim i kundërligjshëm që mund të çojë dhe të cënojë rendin dhe sigurinë publike.